Për herë të katërt, brenda disa muajsh, Sali Berisha thërret nesër në një protest kombëtare shqiptarët për të rëzuar qeverinë e kryeministrit Edi Rama, si të lidhur me superskandalin McGonigal. Ishte pikërisht arrestimi ish zyrtarit të FBI-s, Charles McGonigal, dhe akuzat për lidhjen e tij me kryeministrin e vendit Edi Rama, të cilat Berisha i ktheu menjëherë në kaos të opozitës, për të cilën thirri edhe protestën. Kryeministri Edi Rama refuzoi të merrte pjesë në dy seanca radhazi, ku opozita i kërkonte shpjegim për çështjen me McGonigal. Kjo e shtyu Berishën të paralajmëroi nisjen e një revolucioni që sipas zërave në Selim Blu, pritet që mbi 100.000 protestues të mbushin bulevardin kryesor të Tiranës dhe sheshin para kryeministrisë, duke nisur nga ora 12 e mesditës. Edhe ditën e sotme nga Selia Blu, Berisha shpërtheu me një sër akuzash kundër Ramës për lidhjet me McGonigal. Protesta e ditës së nesërme ka thirrje saj ka një impakt të jashtëzakonshëm tek qytetarët shqiptar dhe pritet me një interes të madh në mbar botën. Mund të them se kjo është protesta në gjithë memorien time që ka zgjuar interesin më të gjallë, jo vetëm në Shqipëri, ku në të gjitha qytetet, fshatrat, rrugicat, kafenet, klubet, restorantet, nuk flitet për gjë tjetër veçse për këtë protest, por interes të madh në mbar botën, veçanërisht në Shtetet Bashkuara dhe në vendet e Europës. Edhe kreu i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, si aleati më i afërt i Berishës, u paraqit mjaft optimist kur tha se ditën e nesërme në shesh pritet të jetë i gjithë populli i Shqipërisë. Populli i Shqipërisë do të jetë nesër në shesh për të kërkuar llogari. Populli ka vendosur që Edi Rama të largohet një orë më parë, si një mafioz tashmë, i provuar edhe botërisht me fakte dhe si një korruptuar që s'ka asnjë lidhje me postin dhe institucionin kushtetues të kryeministrit. Nesër Shqipëria dhe shqiptarët vendosin identitetin e tyre në vend, identitet që nuk do të guxojë kush t'ua shkel e në PKM në të ardhmen. Nesër populli flet dhe të gjithë duhet të dëgjojnë e t'i binden vullnetit të ti. Por sot, në rrjetet sociale, kanë qarkulluar disa foto, ku dy nga personat e përmendur në dosjen e ish agentit të FBI-s, Agroneza dhe Dorian Duçka, të akuzuar nga opozita si sekser të Ramës, shfaqen në krah të Ilir Metës dhe Shkëlqen Berishës. Më korrekt, çdo protestues i lëndur do të konsiderohet i persekutuar politik. Dhe persekutori i tij do të përgjigjet edhe pas 30 vitesh. Paralajmëroj punojësit e shikut të kenë shumë kujdes. Madje mos futen fare në turp. Natyrisht që kjo javë ka qenë java e paralajmërimeve të mëdha në lidhje me atë se çfarë do të ndodhë nesër, ditën e shtunë në orën 12. Është paralajmëruar një uragan i cili do të vërshojë në kryeqytet nga e gjithë Shqipëria, këtë e kanë paralajmëruar Sali Berisha dhe Ilir Meta. Backgroundi i kësaj historie, prapavija e kësaj historie mbetet gjithmonë çështja McGonigal, e cila prej më shumë se dy javësh tashmë po mban pezull frymën e të gjithë atyre të cilët janë të interesuar për politikën dhe ndjekin luftën politike në këtë vend. Po çfarë do të ndodhë realisht nesër dhe cilat janë frutet që vjel opozita nga dita e nesërme? Do të flasim sonte për këtë me Adriana Kalan, kryetare e gjykatës Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhe zonja Kalaja. Sonte në Spotlight është me mua Nebil Çika, kolegu ynë gazetar. Përshëndetje Nebil, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Është gjithashtu kolegu nga Syri TV redaktori i lajmeve Romir Saraci. Përshëndetje Romir, mirë se erdhe sonde. Është me mua gjithashtu Flogert Muça, kolegu nga lexo.al. Përshëndetje, mirë se erdhe Flogert në Spotlight. Ndërkohë që në lidhje Skype nga Shtetet Bashkuara të Amerikës do të jetë edhe Ilir Demalia, aktivist, her pas here prezent në
në emisionin Spotlight, por e edhe në ambientin mediatik në Shqipëri. Demalia, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Po e nis bisedën këtu në studio, ndërkohë që ti e ke mikrofonin të hapur, kështu që ndryn në çdo moment, po gjithsesi po e nis bisedën me Kalan për të mësuar ndoshta diçka më tepër në atë se si është organizimi ditën e nesërme. Në fakt, disa gjëra do t'i lëm edhe surprizë për nesër, por dihet që ka një pjesëmarrje masive, edhe nga vetë njoftimi që është bërë nga Partia Demokratike, organeve të policisë shtetit. Ka shumë nga strukturat e Partisë Demokratike të cilat do jenë në ndim të mbarvajtjes së protestës. Në gjithë takimet që ka patur kryetari Partisë Demokratike, është kërkuar pjesëmarrja e madhe nga njëra anë, por edhe një paraqitje dinjitoze, një protest për të treguar revolt, po jo për të treguar dhunë ndaj institucioneve. Nga ana tjetër, kryetari i sekretariatit të drejtave të njeriut, zoti Bislim Ametaj, me shumë të drejtë dhe me shumë korreksi, ka ngrit një grup të përbër nga shumë avokat, të cilët do asistojnë nëse do ketë ndonjë problem me të ndaluar apo me dhunë policore ndaj protestuesve të ndryshëm. Ndërkohë, dëgjuam zotin Berisha në komunikimin që pati sot me mediat, i cili bëri dy paralajmërime, një për policinë e shtetit dhe e dyta për shërbimin informativ, për punonjësit e shërbimit informativ. Problemi është që, domethënë, mos të ndalohen protestuesit të cilët mund të jenë edhe të dhunshëm, apo është problemi që mund të ketë provokim nga mekanizmat të shtetit? Po, në përgjithësi, në rastet të tilla, e para është evidentuar që ka provokim. Kjo nuk do ishte mirë, sepse nëse do ketë një pjesëmarrje ashtu si parashikohet, gjërat mund të dalin nga kontrolli, pra nuk mund ta kontrolloj as opozita, as dhe vet organet e rendit, dhe mirë është që të mos ketë, sepse në të gjithë rastet që është bërë protest, kur nuk ka patur provokim, çdo gjë ka shkuar shumë mirë dhe nuk është cënuar qoftë një polic apo një dritare nga institucionet shtetërore. Pra qëllimi i Partisë Demokratike është për një protest paqësore, jo të dhunshme. Por të treguar revoltën e popullit opozitar, e shoqërisë shqiptare, me të gjithë ngjarjet e fundit, ka shumë gjëra për cilat njerëzit duhet të dalin nesër dhe të protestojnë. Do ketë fjalime, zonja Kalaja? Po, do ketë fjalime. Do qenë nga mitinga, të jo protest. Ne këshu e kemi organizuar, kur të organizoni ju protestën me partin tuaj, edhe mitingun, edhe banderolat e sfilatave, i dini vetë ju, se ju organizoni shumë bukur. Doja dhja nesër, po ju organizoni shumë bukur me Endri Fugën. Ne kemi vendosur të organizojmë më mirë ata. Absolutisht fare, ne nuk jemi. Ju me Gjallafi keni qenë 2013 me Endri Fugën. Ne, jo, u deklaroni që do votoni Trilindjen. Ato boj ku të duar, se nuk video. Mua nuk më shqetësojnë fare, nxire video dhe bëj çka të duash. Jo, nuk mora me ty. Unë të thash nuk më shqetëson. Unë thash nuk më shqetëson, nesër është protest, nuk është mitin. Me fjalime, me Mos i shqetësoni për mënyrën si organizojmë ne protestat. Doja të vija, po tani që marr vesh që do ketë fjalime dhe do jetë miting, nuk do vi kaq sa po humbe një protestues. Nuk do vini ju. Jo. Po ne dini që nuk do kishte fjalime, po ju nuk e dini, po nëse do kishte fjalime do isha aty. Po nuk jeni ai kontingjent që vini në protestat e opozitës. Në fakt në protestat e liberishës kur nuk do vija. Atëherë, kështu që ja. Po ishte jotja protesta do vija, që të kuptohemi. Po mirë, ishni doktorin dhe mua më keni mbrapa, po me doktorin. Nuk kemi, doktori nuk hiqet se do ti apo dikush tjetër.
Doktori apo kushdo? Ai dot Amerika. Atëre doktori apo kushdo? Kjo është gjë shumë e bukur. Pra kur nuk e heq dot Amerika, sepse doktori Amerikës do t'i tregojmë vendin. Atëre doktori aty kolaboracionist që po na vin këtu dhe po na bën. Nuk është me forcë, po është me votë, që vazhdoni argumentin se si është një pyetje. Nuk ikën doktori, nuk ikën dot nga dëshirat e X-it apo Y-it dhe doktori ka ikur me 1 milion vota që në 2013 do ja kalon. Doktori dhe rikthyet ju me atë që bët, sepse ju nuk e bët ndaj doktorit, po e bët ndaj opozitës, shu që doktori nuk ikën aty se do apo nuk do Amerika, doktori do jetë në kryet Partisë Demokratike përsa ko që do ta duan antarët e Partisë Demokratike. Patjetër. Ju shqetësoni për partinë që ju dhëmbë dhe keni merak. Aty e kam mënin. Të gjithë deklaratat e Zotit Berisha dhe të Partisë Demokratike për të qenë të qartë, nuk kanë të bëjnë fare njëse, me shtetet e bashkuara të Amerikës. Mua më vjen mirë që zonja Kalaja është për partinë socialiste në 2013 jo, fare, nuk dhe për partinë e Ben Blushit në 2017, po, tani shqetësohet për doktorin, 2025-ën për Nismën Thuri. Nder i bën, se ka qenë opozitare jo, gjithkohë. Mirë, shumë nuk ka një të keqe, do njeriu proteston. Jo, urojë që mos zgënjet edhe këtë radhë kam fjalën, se mund vi doktori, mund mos bëj atë që edhe zgënjimi pjesë e jetës, kështu që nuk ka. Tu jemi dakord bashkë. Edhe është më mirë të zgënjehesh se sa të rish gjithë jetën i penduar se se ke bërë. Ishte thjesht për nxefje kjo që ta absolutisht ta pak në ritëm. Nuk më nxe fare. Se ditë se ratë prej provokimit ka qenë. Unë thjesht thash, mua duhet mi pinë më fal. Më fal, as nuk jam e provokuar, as nuk jam e nxehur, po të përgjigjem shumë sinqerisht. Po ku dalon protesta nga mitingu, zonja Kalaja? Tani mos merrem me këtë pjesë teknike të historisë. Në pjesën e literaturës kemi mundësi ta bëjmë edhe kafe, këtu njerëzit janë të interesuar. Po, njerëzit publiku, duan retorik, nuk duan. Jo, njerëzit flasin, janë të interesuar. Flasin për gjëra që kanë bëjnë më shumë me njerëzit janë të interesuar të dinë se çfarë do të ndodhë. Pjesën e organizimit e dim vetë si e kanë bërë, puna është çfarë ku dalim me këtë. Kjo është pyetja kryesore, zonja Kalaja. Nuk bëni gabim, domethënë mua duket mirë, dakord. Është e drejta jote absolutisht. Zonja Kalaja, domethënë pyetja kryesore është kjo. E rëndësishme është kush janë objektivat apo produkti? Domethënë cilat janë objektivat? Dhe çfarë po produkti ka? Këtë po them, e rëndësishme është që qoftë publiku, qoftë edhe gjithë mbar bota që do ndjekin nesër protestën, të kuptoj që kush është qëllimi i kësaj proteste, pra nëse dikush thotë që nesër bëni çfarë doni, nuk bie Rama, ne e dim shumë mirë që është fillimi i një serie ose hapja e siparit të një situate që do tjetë shumë shqetësuse për qeverinë Rama, sepse kjo gjë ka filluar që në parlament, ju e shikoni shumë mirë që një orator si Edi Rama ka dy javë që refuzon të shkojë në parlament, ai që deri dikur dilte dhe i dilte në mbrojtje të gjithëve, ai që gjithmonë thonte është përgjegjësia personale dhe i shiste dhe bashkëpunëtorët, sot ai para një jave nuk dha justifikim fare, një javë më mbrapa çoi zonjën Spiropali për ta përfaqësuar në debatin parlamentar, pra kjo gjë do ndodhi në çdo moment të ditëve pas 12 shkurtit. Pra produkti i protestës do jetë ajo që nëmbar botën, ne do të regojmë që ne si popull reagojmë ndaj veprimeve korruptive, mafioze të kryeministit shqiptar, i cili qartë. Si qëllim kryesor të ti ka pas asgjësimin pra, e opozitës shqiptare. Nesër, thatë ju, është si pari një aksioni i cili zgjat në mënyrë permanente tashmë. Në çdo qelis të Shqipërisë, po, pra do filloj nga Tirana dhe nuk do ketë qetësi në çdo qytet të vendit, duke filluar nga parlamenti, kryeministria, ministri të caktuara, ju e keni parë, në fakt më falni se po ju ndërpres. E keni parë që forumi FRPD-ja e Partisë Demokratike e ka filluar aksionin një ditë në Spak, një ditë tek vila në Surrel, tek toka e grabitur nga bashortja e kryeministrit. Sot ishin ke ministria shëndetësisë, pra. Në Lalc kanë vajtur? Urdhro? Në Lalc kanë vajtur?
Po, nuk e di se si e kanë programin, mund t'i pysësh, unë flas për ato. Sugjeroj ju se kanë Lars Vila aty që mund t'ju sugjeroni juve, mund t'ju sugjeroni edhe Freshit, më fal. Sa po e bëra? Mirë është që nga Freshi fare, gjithë ka Fresh fare. Besoj se je më i lidhur me Freshin. Nuk e di se ekziston Freshi. FRPD-ja ka një aksion të vetin politik. Nuk keni thënë që Partia Socialiste ka vetëm me Duramën. Ka një aksion që po e ndjek. Un mendoj se ky aksion do të shkojë gjithë fund rezultatet e veta dhe do vazhdoj t'i japi sepse ju jeni dëshmitar e para kemi dy javë të paktën një gjë pozitive na e dha e dashura e Charlie sepse na kemi rënë rahat nga RTV-ja dhe nga ana tjetër kemi rënë rahat edhe nga propaganda boshe e Edvin Ramës kryeministrit. Okej. Nebil. Shiko. Hapja e siparit të një aksioni permanent opozitar. Kjo është ajo çfarë është paralajmëruar. Kjo është një përsëritje, domethënë protestat kanë qenë që në fillim nga Zoti Berisha. Ju e dini revolucioni nuk është se ka mbajtur ritmin siç ka premtuar, ka pas shkëputje. Kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme që e kalon, po themi, forcën e opozitës për të mbledhur njerëzit, pasi skandali, si shtam i ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka hapur disa probleme në Shqipëri. Problemi parë është që ka rënë një alibi, ose themi një komplot, i bërë nga, paktën si quhet nga atje, i bërë nga Edi Rama dhe bashkëpunëtorët të tij, bashkë me një drejtues të lartë ose një drejtues të FBI-s kundër opozitës. Por duhet të qëndrojmë pak këtu. Kjo opozit ka emër, edhe mbi emër është Lulzim Basha, personalisht Dosja Muzin dhe Partia Demokratike e drejtuar nga Lulzim Basha vitin 2017. Tani çfarë ka ndodhur në këtë periudhë? Ka evoluim kjo histori. Pra, këtë po them. Zoti Berisha deklaroi që ka pasur një komplot në tre faza ku goditja finale ishte ndaj Zotit Berisha. Ta mbarojmë atë punë, ajo që ne kemi parë nga atë edhe sot Gazeta Bild. Falzoj se nuk do ndërpreva, ta mbaroj. Edhe sot Gazeta Bild, po nuk pasë diskutim. Ta argumentin, unë të dëgjova gjysmore fole, ta mbaroj argumentin se nuk e kam të bëj debat me zonjat, se kam as natyrë shumë. Jo, un debat mund bësh. Nuk zihesh do, po debat mund bësh. Na park jemi këtu më. Po më ndihmo. Jo, un kam natyrë. Ma kam unë natyrë. Mua kolegu juaj më ndërhyri dhe s'ka asnjë gjë të keqe sepse kolegu për herë bash në çka. Po jo më nuk për sa kohë që nuk hyjem dhe nuk cënojm bisedën njëri tjetrin, un mund të kundërshtoj, mund të kundërshtosh dhe kjo është shumë normale në një panel, se tu nuk vim për intervistë, tu vim për debat. Un nuk ta përfundoj argumentin. Kam shumë dashni argument për fjalin e Albanit. Po, e hoqi building duke nga faqja e tij. Jo, jo, nuk e ka hequr, bile se ka thënë që nuk e kemi hequr. Po, Alban, tani do flasë. Jo, nuk e ka hequr. Shikoj syrin TV, shikon dhe gazetarin në intervistë. E kam shumë të rëndësishme që ta mbaroj argumentin, pastaj ju japni përgjigje. Po, ju duhet të më lini që unë ta mbaroj argumentin. Në ato që unë kam parë nga botimet amerikane, dhe i kam parë gjithë bëhet fjalë vetëm për Dosjen Muzin. As për non gratën e Zotit Berisha, as për gjë. Unë po them çfarë kanë zgjedhur amerikanët, se çfarë mendoni ju dhe çfarë mund të di Zoti Berisha që ne si dim, që mund nga kjo është çështja juaj. Publikisht nuk ka dalë asnjë gjë që Rama të ketë lobuar, të paktën një fakt, një provë kundër Zotit Berisha. Është vetëm një thënie e Zotit Berisha, Sorosi Rama ambasadori, ambasadorët më kanë zgjedhur mua. Është thënia e tij, nuk është vërtetuar. Kemi të vërtetuar atë faktin që është lobuar kundër Lulzim Bashës dhe ky lobim, ky argument ka rënë. Nuk ka para ruse, është e sajuar. Tani, këtë argument nuk e ka marrë Rama. Po të qepë për Ramën, se sajoj nuk ngjiste fare të opozita. Se në opinionin publik të elektorati, kur bën kundërshtari politik, merret me rezervë. E ka bërë kundërshtari politik. Çfarë nuk ka thënë Berisha për? Çfarë nuk ka thënë Berisha për? Ka rënë akuza. Dosja është aty. Po zonj, nuk ka dosje. Ata po thonë s'ka dosje sa ju. Jo, dosja ishte mbi dosjen, mbi veprën penale të Lulzim Bashës. Ka veprë penale. Është dosja atje. Është dosja dhe është hetuar në Amerikë dosja. Tu ka pasur apo jo? Do të më lësh ta marrojmë vetën kush dosja, më kush dosja.
vendimi ka lulzim. Amerikanët ju po mbroni ato që nuk del vet zë zoti Pasha me mbrojtur. Po ju po mbroni. Ti po mbroni njëri. Jo, jo, unë po mbroni njëri. Unë se dosja ka qënë. Me atë komisionin me mandia si vatët ju. Ndëri ku ke njarit me atim. Bi atë dosje. Po ta maru argument se po fem gjithë gjithë. Bi atë dosje është bërë shantazhi. Tani do bërë shurmusin këtu apo do bërë se unë nuk të nërhyra. Lulzim Basha. Të respektova në fjallën të dhe. Jo, jo, tu ble Lulzim Basha. Të lutëm shumë, ku të flasësh prapë thuaj. Mos transformoni faktet që janë konkrete. Okay. Unë po them ato që di unë, ju ato që mendoni dhe fantazoni ju. Se s'keni asnjë provë për të punë. Ke mori Sali Berisha këtë armën e krimit e Edi Ramës, është armë krimi kjo. Dhe i ra opozitë se shpartaloj fare. Më thuaj një argument tjetër kundër Lul Bashës dhe kundër kundërshtarëve tjerë në parti që kishte Berisha dhe gjitha që janë mbas Berishës, përveç dosjes Muzin dhe që është kapur nga Rama. Një njeri që është i kapur nuk i bëhet komplot. Se këta thonë është komplot. Dhe komploti, duan apo s'duan, ta ka emër, është Lulzim Basha dhe Partia Demokratike e drejtuar nga Lulzim Basha. Po pra po e zhvilloi Berisha, këta marojë mërë, sa të po them. E mori Berisha dhe e bëri të besushme edhe për demokratët, se kur e thot lideri historik, bëhet të besushme. Pra, efektet e kësaj arme ishin më të hash, pra më të të mërshme, më shpartaluse, kur Berisha e përdori kundër PD, se sa kur e përdori Rama. Tani, kanë moral ta që ta përdorin këtë skandal tani edhe kundër Ramës, këta janë bashkëpunëtori në këtë krim. Njëri e prodhoi, tjetri e mori i ra. Njëri prodhoi në fabrikë armën, tjetri e mori i ra dhe ky është krim. Ky është krim kisë, kështu thonë ta, është radhë kombëtare ashtu, po kanë marrë pjesë të dy edhe kjo opozit, ky grup që ka thirrur opozitën, ky domethënë leadership po themi nuk e ka moralin ta thras. Në qoftë se do të bëjë një protest kundër skandalit me Goni Gall, duhet ishte bërë kundër Berishës, kundër Ramës, kundër Berishës, kundër Metës. Të tre e kanë përdorur. 12 shkurt. Vëtëm, e kanë përdorur, e kanë shpartaluar. Po pse se bëni ju me 12 shkurt? Unë jam gazetar, o ti zonjë. Jo, ju jeni bashkëpunëtor. Ju jeni bashkëpunëtor i Lulzim Bashës. Atëre ju po na nxirrni të pafajshëm një person. Tani po ke për bashkëpunëtor. Ka paguar $650,000. Ti s'më tregjo kë. Ju gënjeni me këtë. Un jam dakord që mundet. Ore, mundet të kenë pararuse. Po ka dy gjëra. O ka qenë pararuse, o ka qenë para pista. Ky skandal, këtë të dali, nuk mund ta spjegoni ju këtë gjë. Në qoftë se ka pararuse, Rama është i pafajshëm, s'ka sajuar një. Por e ka sajuar Rama një, po s'ka sajuar. Jo, nuk ka sajuar Rama. Do të jam aty. Po protestoni për me këtë gjë. Po do të protestoni unë. Po ne nuk po protestojmë për dosjen Muzin, ma për dosjen e Muzin. Për dosjen Muzin të protestoj Lulzim Basha, të protestoj Shërbej Lulzim Basha. Po se s'ka tjetër, ja një sekund, një sekund. Qa ka sajuar tjetër Rama për nësh dosjes Muzin? Ja praja, se thotë... Nuk ka sajuar tjetër për nësh dosjes Muzin? Romiri po thotë që u deviju biseda duke mbajtur vetëm se s'proteston njëri... Po është një nga... Në atë çfarë shikohet në retorikën e liderve të opozitës, nuk është fakti se si Shëbaja hetoj njërën palë apo palën tjetër. Nuk është çështja ne ishin këto rusë, është përdorja, korruptimi, komploti që Zoti Rama ka përdorur kundër opozitës shqiptare në tërsi. Pra, është përdorur Dorian Duçka, Agroneza, e të tjera, duke marrë dokumente nga Shqipëria, duke marrë lek nga Shqipëria ose jo, duke edhe një drejtuesit FBI-s, po e bëj shumë në zhargon në përgjithësi. Nga zyra e kryeministrit, do kalojë edhe pjesa tjetër, dhe atje ky me Goni Gall i jart në mënyrë jo zyrtare, por në mënyrë miqësore, informale, të gjithë të tjera, për opinionin publik, mori këto letrat i çojnë në mënyrë informale se për këtë akuzohet atje, i çoi varcit vetë i tha hap një hetim. Në e do ti që na bëni të themi do ti bësh e themi do çdo sa mund të bësh ka ti jo pra jo e themi kush ti jo nuk ka ti problem të mos e bësh dhe ajo çfarë është që ajo ka gjë ka dalë dhe ca historira të tjera pastaj mbas kësaj që këta njerëzit me Goni Gallit se po e them kështu popullor që këta njerëzit me Goni Gallit shfaqen në Shqipëri bashkë me Goni Gallin marrin ca licenca për puse nafte marrin ca kontrata ca tendera ca kontrata me ato dhe pastaj edhe këta isha agjentët e FBI-s dilnin pensionande që ishin kapur edhe përpara vinin në Shqipëri këtu i shohim
të angazhuar edhe në pjesë hetimore, se zoti Berisha Gjoba sot tha për një rast për zotin Tahiri, po ndjenjen një time kemi diskutuar edhe në këtë studio, janë dy raste të tjera që janë përdorur po pasta njerëzit. Po ajo çfarë shoh, dhe që shkojmë tek tema, me qenë se bëra këtë ndryshim, shkojmë tek tema. Shoh një tendencë në ditët e fundit që të goditet se pse protestohet. Jo, ja. Çfarë sjell protesta është pyetja? Se protestohet. Jo. Reagim ndaj korrupsionit, nga ndaj varfërisë, ka shumë komponente që protestohet. Një reagim shoqëror, demokratik, presion. Kjo është ajo baza jo. Që si partitë opozitare, pra edhe bota thonë që Shqipëria nuk reagon. Një e popullore, është një mjet. Problemi është tek ta që thrasin protestën sa më Thritet një protest nga opozita shqiptare kundër kryeministrit për një skandal i cili duam s'duam është skandal global. Nuk po flasim ne këtu në studio apo kazanet mediatik shqiptar. Vazhdo zotit e Malia që është po. Tani, nëse ke shkuar SBA prapë nga vizita në Shqipëri, besoj se ke lexuar New York Timesin. Balkani Sajtë, pa qofse i ke lexuar, por nuk të vjen dot që kryeministri shqiptar apo si kryeministri shqiptar të përmendet qoftë edhe në mos qoftë korrupsion, po në një afër me një zyrtar aq lart, nuk të vjen dot. Po kjo për intelektin tuaj nuk vjen dot për një rrugë. 14 herë në 16 flet. Po si? Ore, çështë ti se skandal global. Po pati është skandal që ka qenë hapësirë në mediat më të botërore. Us po them janë përfshirë liderat global, ma jo. Ate, nuk ja jap atribut. Ta dëgjoj të Demalin se jo, duhet ta mbaroj. O Demali, një sekondë atëherë ta mbaroj Romiri se ndryshe nuk dëgjoni. Vetëm përmendja, qoftë me faj, pa faj, dali larë nesër kryeministri Rama, kaq mjafton që si opozita, si qytetarët po të duash të cilësojmë, duhet të bëjmë presioni për të dhënë ca llogari në kuvend, radhë parë që u refuzua deri në bllokimin e asaj, dhe e dyta refuzimin për komisionit hetimor, dhe e treta te institucionet e drejtësisë. Nuk kemi një reagim nga institucionet e drejtësisë, ke dëgjuar një reagim nga Spaku thoi, ore po e verifikojmë apo s'po e verifikojmë? Ke dëgjuar ndonjë reagim? Ka bër padi Gazbardhi më shpat. Më shumë mirë, po s'ka. Ka bër padi më pranë. Bravo qoftë Gazbardhi. Po e ka bër padi, pse s'bëri padi ju? Dhe ju ta bëni dhe ju. Po ka bër padi, ka bër padi. Vetë padi. Hajde vrimi pas nesër, or, s'ka lidhje se mos tim pse s'do të bër padi atë. Po s'ka bër Spaku. Po s'ka nevojë për padi. Gazbardhi bravo qoftë. Ti s'ka nevojë për padi. Ti se di çka bër Spaku. Spaku ka padi. Po në rast Spaku do të bëj për sot ka bër. Po ta mbaroj mirë që të. Tani se më duhet kaloni në zonën e mbyllur. Në rastin moment, në rastin e botimit të çështjes Muzin nga Mother Jones, prokuroria e Tiranës kryesisht filloi hetimet atëherë. Pra, kishte s'kishte fajsi në mes të këtyre veprimeve, u vu në dieni të një vepre penale. Në rastin konkret
asnjë letër porosie SPAK-u, pra ne nuk po hym kafaj. Po se u bë çfarë ka fare tani. Bame. Ky grup i strukturuar kriminal sepse asnjë nga kryeministrat e Ballkanit perëndimor është bërë, më fal, është bërë biseda dhe këto pazaret janë bërë dhe në Kosovë, janë shantazhu politikan, biznesmen në Maqedoni, në Maltëzi e kudo. Ama ne nuk shohim emrin e asnjë kryeministri të përmendet në akt akuzën përveç Edi Ramës. Demalia. Tashi për çfarë do të flasim, se u bë lëm se flasim për mechanical, a do flasim për protestën? Tani u bë lëm se kshu janë bërë simbioz këto të dyja. Protesta nesër po bëhet për shkak të mechanical skandalit të global që thot opozita. Tashi për sa i përket skandalit mechanical, padyshim që aty ka një skandal dhe është një skandal i rënd, sidomos për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse një zyrtar i lartë i FBI arrin të kompromentohet në mënyrën më banale të thoja. Më banale. Dhe më kjo është e rëndë për Shtetet e Bashkuara, po Shtetet e Bashkuara kanë një gjë ndryshe nga Shqipëria dhe vendet e Ballkanit, si thot Vigani Veriu se Ballkani është thymë e mjegull, rujnë e zotë se të bënë e tjegull, e na bje kresë edhe ne prej Ballkanit hajër nuk. Pra, tu ka pavarësi institucionesh, tu funksionet institucionet, ashtu se dhe në Europën përëndimore, kurse ne jemi në një demokraci, ne se kemi filluar akoma anë demokraci. Dhe nga gjitha kjo rrjetë, pasaj e gjithë kjo që kemi gjatë syrë 30 vjetë. Përsa i për këtë skandalit, Edi Rama duhet të filloj, të prokuroria do të fillon të një hapje, ose do të fillon të pak të një hetim, në lidhje me aferën e pushës naftës. Dhe më thënë, si është bërë, këtu dhe të fillon, dhe këtu janë për gjithë tenderat, dhe se e dhënë, në që rëthana, si që është tek. Për taj për këtë dosjes në Ameti, Edi Rama nuk është asë i pandehur, dhe asë i hetuar. Sigurisht që do të përmendet se janë takimet e një njeriu të FBI që është takuar me kryeministrin e Shqipërisë, ashtu siç është takuar edhe me zyrtarë të tjerë të Ballkanit, dhe i kanë çelur këto takime. Pra, ka shkelur atë procedurën e punësi, i të fakt takimet, dhe plus i ka dhe një akt. A mund t'i bëj një pyetje? Një minutë, se jam s'ka edhe nuk du të bëjt dhe pak. Jo, desha t'jesht, desha t'bëj një pyetje. Me që se thatë dhe zyrtarë të tjerë të Ballkanit, ka ndo një emër tjetër, mase ju që jeni atje mund të edhe ta keni informacionin? Jo, jo, ka më zyrtarë tjerë, të shikë, ju do të tonë ja ka kryeministër, nuk ka Rama, por nuk ka, se jetë e juriste, në asnjë moment unë nuk thash që është akuzuar. Unë nuk thash në asnjë moment. Unë thash që SPAK-u, qoftë dhe për të shpallur pafajsinë e Ramës, duhet të bënte një hetim. Kaq thash, nuk thash asgjë. Ju korruptuar zyrtarët e lartë amerikanë, mos i thash. E thot New York Times, e tha Bildi sot. E sa unë shoka për akuzën, e sa Bildi. Jo po e sa Demalia. Demalia, se kam lezuar, a? Ma koma. Po Demalia, syri lezuar, o Floger, të lutem. Demalia. Ma bete kotët. A ti, për saj për ketë, sa të lojnë gazeta, sigurit, që duhet të mene parasysh, por nuk në një setët drejtë, nga për këtu në Amerikë, nuk mene gjykimin të bazë gazetë. Ato janë opinione, janë indicje, sigurisht gjitha ndihmojnë dhe gjitha japin një ide. Pra, ne duhet presim hetimin, se shumë si do të gazetarë thonë që kanë parë dosjen. Kur dosja është 5000 faqe dhe nuk ka mundësi të shohë një faqe dosjes. Ata kanë parë akt akuzën, indictment që është dhënë publik. Qartë. Tjetër, dalin dhe thonë që është në tim Rama, nuk është në tim. Se që do dalin nga i tim, ne nuk e tim. Demalia, Demalia. Të lutem për një gjë se një çetë rëndësishëm është Agron Meza, të cilin ta e kanë këtu tani.
Dhe unë mendoj, nga gjithë procesi, dhe agën nezën ato për e grillin, për e shtryllin, dhe agën nezën është a i që do të gazdoj, qëtaj pisteta që janë bërë zyrë në ramës, dhe jo fjallë, për letër për që i dhe ngërë për gërë, do të gazdoj. Ta si, që që për të dani nga kryesim dhe nuk e dim. Nuk e dim, tani më digjo pak, Demalia, të lutem, më digjo pak, se e ka pytjen për ty. Në qoftë se ti do ishe këtu dhe do ishe kryetari i opozitës apo qoftë edhe një nga funksionarët në opozitë. Një nga njerëzit në opozitë. Dhe të kishe këto të dhëna, kajsa janë. Do i shfrytëzoje kundër kryeministrit apo jo? Po sigurisht që çdo opozitë bën këtë jo, më një opozitë që udhëhiqet nga Berisha, që është njëri i mbytur dhe do të kapet për çdo fije të lokut. Berisha e tha dikush do të konfikojë në ngratën e ti me këtë çështje, me çështjen e ata që gjojë rama. E tha Bildi ato. E tha Bildi ato dhe ka prova aty se si. Jo, jo, e ka pranu, e ka pranu dhe ambasadori, a thot, FBI ka provat lidhje me shpallje në ngrada të Zotit Berisha. Unë nuk po të kundërshtoj, unë po t'jam një argument plus. Po mrekull, në qoftë se ka prova, ka prova, çfarë bën tani? Po jo, pra prandaj po të them që tani FBI është korruptuar i gjithë apo është ky individ i korruptuar? Po ky individ pra, se kjo na tregon. Po ky individ, ky individ i korruptuar ja hodhi gjithë FBI dhe çoi e çoi për para historinë të Blinkerit. FBI arrestoi këtë individ amerikan. Po, është dhënë një afat për të gjithë takimet e në Shqipëri dhe për gjithë zyrtarët. A ka qenë prezent ambasada amerikane? Okay. Është një gjë tjetër që do të thotë. Po, Alban. Po. Që ta mbyllim këtë punë. Në gratë e Berishës është gjykuar për 12-15 vjet. Pra, është një proces i gjatë dhe është gjykuar nga 5 agjenci të inteligjencës. Pra, çfarë do forcë të ishte këy me Gonigal, nuk mund të ky të jepte atë në gratën Berishës. Berisha ka një fajt madhe. Dhe ajo që themi pëse nuk dënohet Berisha, është për një da gjë pëse nuk dënohet Rama dhe për të qështje. Pra, është mundesa e shtetit të drejtës dhe drejtis në Shqipëri që ka sjellë këtë gjëmbje. Për të i për këtë asaj dhe të shvizdoj, dhe të shvizdoj Berisha. Për revolucioni Berisha. Kush janë për revolucionet? Të ludem, të ludem. Adriana, ta përfullet. Po jo se shpoqojmë atë gjithë e shumë. Prit, ta digjoj. Po. Po jetë të këtë temë, më letë kja mendimin temë, dhe dhe të gaboj. Demalia, vazhdo të lutem. Po dakord, dakord, po the pesë usionë. Vazhdo të lutem. Mos u shqetëso fare, pse shqetëso është, ti u po të pysë. Adriana. Kushtë pesë usionet që ka shpal Berisha në ngrada, sepse si pas... Po maje moj Berisha, me e shpi Berisha, po dhe parojë. Po maje moj Berisha, po mohon faktet që po dalin lidhje me përfshirjen e... Okej, dakor, dakor, shumë mirë. Të desha, mohoj, ajo, kjo ka rëndësi, pa tjetër, vazhdo. Duro më kur të fjale, pasaj ka argumento, po desha, dhe parojë. Ta shti, përtaj përket Berishës dhe gjithë opozitës, për se Edi Rama vazhdon të rinë pushtet. Normalisht nuk duhet qështja me Gadigal për të larguar Rama. Rama ka 100 qështje tjera brënda Shqipërisë. Por kjo ka arë, sepse historia jonë e pas 90-ës, se jo pas komunizme, se këto janë tipik komunist. Berisha është tipik komunist veraktarist. Në demagogjinë e vetë, në retorikën e vetë, në gjithçka që thotë, në gënjeshtër që thotë pa fundësisht. Eri hynë krevate dhe ambasadorës amerikane. Po që duhet e ti me krevate dhe dynjo? Po një qofi krevatin e nusës vetë, shpi apo gotës vetë? Po që duhet e ti? Që duhet e ti me krevate? Pra kjo është bërë kaq njëri banal dhe kaq i pabesushëm. Dhe kjo është arsyeja që muri këm shtetet i Rama, sot janë Ilir Meta dhe Sali Berisha. Pse? Se këto janë njësoj pabesushëm. Dhe kjo ka rritë tjesë në gri. Dhe kërstojnë të revolucion popullore, e disi obo revolucioni për njësët, që janë të pasakët e muzeumit luftët, në kjo nështë kërinë takë. Pra, kjo që ndoë Shqipëri është sepse, asë një njëri nuk është të shkuar për 30 vjetë për gjithë të korupcion të galëpam dhe gjithë të tjemjet madhe që është bërë budgetit, bankit, qytetarët e taksave tyre. Tani, Demalia, kam paralajmëruar, kam paralajmëruar nesër 100.000 veta në shesh. Qofë se nëzirin 100.000 veta në shesh,
Po e qimi vetëm se do thot mushet sesin nga kryeministria deri ke treni. Po mirë, se ne kur ke ta dal nga, ta kemi pas dal nga stadiumi. Po, okay, 30.000 veta. 30.000 veta në shesh. Ne ka ti gjë, 30.000 veta i kanë punë madhe, big deal. Do vjen as 30.000, po 30.000 nuk është big deal. Se janë 1 milion e sa votu. Nete. 40.000 do të ketë tjetër. 40.000 kanë votu doktorin për kryetar partisë. A ka peshë kjo histori apo s'ka? Në opozitë, për opozitën. Ore, i majemen, protesta nesër do t'jetë asgjë e re nga fronti protesta. Kaq, ati gjë, do t'ikin darë shpi, do t'filloj nesër, pra do t'filloj. Problemi është e gjitha, ajo që ndosë o Shqipëri të mbëllë, është që ne kemi atë mos ndëshkushmërinë, edhe me regjimin komunist nuk ndëshku njëri, edhe me këta 30 vjetë, nuk është shumë e vështirë me Alban, ta ka rogën Albani, ta ka i Irdemania kaj, ta ka gruja Albani kaj, ta ka, ku i gjetëm vide, kursa i personë të shkëm dhe ke gjiri lezit, edhe aty ka avila. Ja, ti Alban ke vila. Ti mërët se njëzit janë qora, janë budalej, nuk i tine, ja, pra, në një politikë të cilë mafiose, me një ekonomi, me një ekonomi informale, ku të gjithë jetojnë me para droge, me trafiqe, pjesa më e madhe, dhe, po t'i shofës, nuk justifikohet a i harcimi madhë, dhe u ishën tjera para një muaj, ku nuk punon njëri, po luftë të kanë, pra, ata nuk të dalin të në protest, ato gjithën me ekonomi informale, se mirë jemi, po t'ekës ne hamë bukën tonë. E një gjithë shabet o një dalë, që na duhet me protest. Pra, ku ishë dalin? Dalin militantët e partijës, që të besot, tot, ore Rama duhet tek për 24 orë. Unë po t'ishën Tiran, disa vetën protest, edhe me ta nuk dalë, se kam një respekt për vetëm në lanë, nuk mu të rejmë unë 400 herë nga Berisha e nga Ilirbeta. Jo, ti e me gjithë qartë. Nga të është që ti kanë këto. Okay. Problemi është që, deshe ta mëllë, problemi është që, pa një ndërgjithim dhe kemi rajtë gjithë viktime këtaj, cilëmi në një rëzbicion, ka tre javë me ganikëll, kura te ka drejtësia Amerikane dhe të dërgja të Moskini më rakë, se nuk është drejtësia prokuroria okay. Amerikës, nuk është prokuroria Brakës ke rajoni tre. Flogert, tani, unë jo pa qëllime bëra pyetjen, a do ketë fjalime. Dhe prandaj thash që është miting. Sepse, mua Alban, mua kjo më duket si një vazhdim i luftës personale të Sali Berishës për hallin e vetë personal. Dhe këtë e verifikova edhe tani këtu, edhe në diskurin që ka opozita në tërsi. Pra e gjithë meraku që ka sot Sali Berisha, nuk është meraku se sa halle kanë shqiptarët, se sa problematika ka qeverisja, korrupsioni e kështu me radhë. Fare, halli i madh që ka sot Sali Berisha, me sa duket, është ju tregoj shqiptarve dhe demokratve që non grata mua nuk më ka shpallë Departamenti Amerikan i Shtetit, Sekretari i Shtetit Amerikan dhe Presidenti Amerikan, por mua më ka shpallur non grata një zyrtar i korruptuar atje në Amerikë. Pra, nuk është gjë tjetër, vetëm se tentativ për një shplarje të non gratas që ka marrë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Pa, dhe i djetë thonë dhe George Soros, i sot ka dalë të ashtë i kryme gëni gëtë. Si tjetë vazhë? Dhe i djetë thonë dhe George Soros. Kjo është aludim basta, jo. Si tjetë vazhë? George Soros i edhe sot. Konferencë. Sepse me këtë që tha, unë jam dakord me Nebilin, ka një paradoks mes, nga njëra anë i kanë mshuar Bashës, si a i qeni Biri Qeni që ka marrë parat pista dhe i ka quar atje, dhe nga anë tjetër sot po thot që ishte konspiracion. Pra, këtu nuk ka më cip, nuk ka më moral, nuk ka më kohezion, nuk ka më koherencë, këtu si tjetë vafti, bëhet dhe... Qa, fik si shpara 6 muajve, në këtë studio, ke thënë që Berishës i duhet ajo parti, jo për të forcuar opozitën, po për të mbrojtur nga, për të thënë, Shëbas, që unë kam parti, jam... Jam koherent. Po si e koherent, pra, se sot që Berisha dhe Meta organizon protestën dhe thotë, ne kërkojmë rëzimin e Edi Ramës, sot Berisha po prapë me protestën, ju e me mjafton ajo partia.
Pse duhet t'rregoj shenja forse? Pse forse do të mbushësh qetë me qytetar? E ke ti mungesën e koherencës. Jo, po them fizikën e koherencës për atë që ndodh. Romir, po them të njëjtën gjë, po them që si bie edhe sot është vazhdim. Është hava, domethënë. Okej, në datë, okej, ju lutem duhet të kalojmë publicitet. Në datë 3 mars është vendosur edhe gjyqi në lidhje me fatin e Partisë Demokratike, kujt do t'i kaloj. Dhe do shikojmë a është dhe ky hall i ditës së nesërme apo jo. Publicitet, rikthehemi pas pak. Tre ditë para skadimit të afatit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për regjistrimin e partive politike për zgjedhjet e 14 majit, Gjykata e Apelit pritet të jap vendimin për fatin e Partisë Demokratike. Data 3 mars do të jetë betejë përfundimtare mes dy kampeve brenda Selizë Blu, pasi Gjykata e Apelit do të vendosë se kush do të marrë logon dhe vulën e partisë, Sali Berisha apo Enkelej Dalibeaj. Gjykata vendosi këtë të premte datën për të shqyrtuar apelimin që Enkelej Dalibeaj i bëri vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri, i cili më 25 mars të vitit të kaluar pranoi regjistrimin e statutit, logos dhe vulës së grupimit të drejtuar nga ish kryeministri Sali Berisha. Kjo çështje do të shqyrtohet nga treshja e gjyqtarëve Elona Mihali, relatore, si dhe Irida Kacerja e Astrid Kalaja, antar. Lidhur me këtë vendim të gjykatës ka reaguar edhe përfaqësuesi ligjor i PD-s, Indrit Sefa, i cili përmes një postimi në Facebook shkruan se ky është një hap shumë i rëndësishëm për të zgjidhur përfundimisht çështjen e legitimitetit të PD-s. Më në fund, ky është një hap shumë i rëndësishëm për të zgjidhur në mënyrë përfundimtare çështjen e legitimitetit të drejtimit të PD-s. PD është parti e shqiptarëve të ndershëm, që respekton shtetin ligjor, partneritetin strategjik me SBA e BE dhe që do ta bëjë Shqipërinë si gjithë Europa. Tani e gjithë vëmendja do të jetë drejtuar te Gjykata e Apelit, nëse do të lërë në fuqi vendimin e Zhukrit, duke i dhënë të drejtë Berishës të marrë drejtimin e PD-s dhe të hyjë në garë në zgjedhjet e 14 majit me kandidatët e dal nga procesi i primareve. Në të kundër do të jetë drejtuesi i komanduar Enkelej Dalibeaj, që do të marrë logon dhe vulën e PD-s, me të cilat do të futet edhe në zgjedhjet e 14 majit. E Bil, në kënd vështrimin tënd, kush është? Më duket se kemi Demalin, i cili është po dëgjoj. Jo, nuk është me grip, po dëgjoj keq. Në kënd vështrimin tënd, konflikti që ekziston akoma në gjykat, është një motiv edhe ai për protestën nesër? Një lloj presioni tërthort për vendimet që do marrë gjykata? Kjo shtyrja e këtij konflikti ka sjell shumë probleme, besoj, të dyja, po themi, krave të PD-s, edhe e ka thelluar krizën në një farë mënyrë se do të jepte një lloj ndarje se cili do shikon të punën e vetë ose si do bashkohet, se qa do bënin punë e tyre. Pra, ka qenë një në qëndër të krizës, po themi, nga ana institucionale dhe ligjore. Pra, e ka ndihmuar krizën që ka opozita që nga shpallja non grata e Zotit Berisha e deri sot. Mendoj që në mënyrë të vazhdueshme, Zoti Beresha e ka bërë presionin dhe gjykatës për vulën. Na takon ne, na bën ne, pra një ndërhyrje, jo vetëm Zoti Beresha, po dhe të gjithë enturazhi politik që mbështet atë, në çdo studio, në çdo takim publik, presionin ndaj gjykatës dhe ndaj institucioneve tjera, ndaj, po themi, aludimet që ndërhyjnë Rama, që ndërhyjnë ambasada amerikane, që ndërhyjnë huajt e tjerë. Pra, ka qenë një hall që është artikuluar në mënyrë të vazhdueshme nga Zoti Berisha dhe nga gjithë grupimi i tij politik. Është një nga ato, thash, opozita është protestë, është për gjitha hallet e saj, është edhe për po themi, për në konceptin tim, Zoti Berisha dhe Zoti Rama në raport me Shtetet e Bashkuara janë në të njëjtin hall, pra ndajnë në të njëjtin hall, është ja zgjedhjet lokale para që do kjo demonstrimi i forcës do të ndikoj te po themi te ndikon elektorat, te opinioni. Ai sa mund të ndikoj, ta mendojnë që ndikojnë, se kot se bëjmë tani gjithë protestë. Mendojnë që ndikon, se sa do ndikoj është tjetër te gria, sa do arrij në maksimale, po gjithsesi qëllimi është që të ndikoj. Tani
në angelet që ta verifikojnë sa do vinë nesër njerëz, si do vënë punët, edhe pastaj në vazhdim deri në zgjedhje. Do shikojmë se si është efekti. Nuk mund ta shikoj, ta mbaroj. Po. Ndërkohë që them çështja e legjitimitetit është një hall i madh për zotin Berisha e për tjerët, sot janë gjykata, parlamenti, KQZ-ja, tjera, atje njohin pjesën tjetër si partizë zyrtare, se është libri. Por, mendoj që shumë e rëndësishme që duhet zgjidhur. Ndarja e mendjes të opozita, ose ndarja e kësaj pune, është shumë e rëndësishme, jo vetëm për zotin Berisha, apo për palën tjetër, ku janë atje, po për të gjithë Shqipërinë. Edhe për ecurin... është një konflikt që mbahet artificialisht nga gjykata, unë mendoj duhet ta zgjidhin shumë shpejt. Inshallah e zgjidhin, nuk e shtin prap, apo nuk e kthejnë prap, se mund ta kthejnë prap. Mund ta kthejnë edhe të fillojë të vazhdojë pastaj ky sherr derisa të deri zgjidhje të përgjithshme. Atëherë unë mendoj që zoti Berisha dhe asnjë nga strukturat aktuale të Partisë Demokratike nuk ka as mjetet pas edhe nuk ka bërë presionin më të vogël ndaj gjykatës së apelit. Por në këndvështrimin tim, është gjykata e apelit që e frustruar nga kërcënimi dhe shantazhi i kujt tjetër përveç atij që ka pushtet, se çfarë pushteti ka sot Berisha ose Partia Demokratike për të ushtruar presion mbi gjykatën e apelit. Sepse një çështje e tillë ka apo s'ka të drejtë ankimusi që në këndvështrimin ton nuk ka të drejtë, por pa hyrë fare, vetëm nga ana, jo vetëm nga ana proceduriale. Të them unë një pushtet që ka zoti Berisha, që e deklaron vetë. Thotë, ne do të hym, nuk ka mënyrë tjetër për tyrë në zgjedhjet e 14 majit, përvetse me siglën dhe vullën tonë. Po pa tjetër, thot pse? Zoti Berisha. Po pa tjetër. Dhe, në rast se kjo nuk ndodh, ne nuk mund pranojmë asgjësimin e opozitës, do të përgjigjemi me të gjitha forcat. Pa tjetër. Destabilitet. Pa tjetër. Këtë thot, ky është pushteti Berishës, destabilitet. Shiko, nëse s'ka vot, nuk ke stabilitet. Do më thonë, kjo, është i form presionin në vetë vete. Po jo nuk ka nevoj fare ta thot zoti Berisha. Zoti Berisha thot, nëse ti heq votën, heq pluralizmin, nuk ka stabilitet. Kjo është alfa e një demokracie. Më mirë, më fal. Tani u ankuat për ndërprerje, tani mos ndërprerje. E para, e dyta. Un jam e bindur, pra, ky është një vendim që gjykata e apelit duhet ta merrte brenda 30 ditëve. Këtë thot ligji, nuk e them. Qartë, mos ndihmë në këto detaje. Jo, e rëndësishme është në 2 mars me përgjigje kjo dhe 3 mars, ka shumë rëndësi. E kishte një trup tjetër gjykuese. Ajo trupa tjetër gjykuese e zgjati në mënyrë të kundralishme dhe erdhëm në rishortimin, pra në kohën që me një shkurt do fillon të gjykata apelit si pas hartë të thëret gjysore, u hodhën shumë çështje, janë 32.000 dosje që presin për qyrtim, një nga ato është dhe dosja e Partisë Demokratike, që një konflikt i cili pra që duhet ishte zgjidhur me kohë. Tani vim ke realiteti. Unë mendoj se edhe vetë gjykata, e ndodhur edhe në gjithë këtë atmosferën, sepse edhe gjykata e ndjen, kur ka ndryshime sismike, kur ka ndryshime sismike në politikë, pra e ndodhur në këtë situatë, e ndodhur në faktet konkrete që ku është baza tek e fundit, sepse ai është një veprim i gjykatës, pra nuk gjykohet çështja e themelit si një çështje e mirëfill gjysore, po është një veprim juridik që merre në konsiderat ato vendime të antarësisë. Në rastin konkret u vërtetua edhe me 6 marsin që antarësia dhe shumica është ke krahu Partisë Demokratike dhe unë jam e bindur që vendimi me 3 mars do të jetë në krah të Partisë Demokratike reale, i takon apo si takon, i pëlqen apo si pëlqen njërit Berisha, po ato që kanë votuar për Berishën, dhe nuk mundet dot kur që qoft gjykata e apelit, qoft KQZ-ja, Ilirian Cilibashi,
të përjashtojnë në mënyrë aksidentale, sepse për mua do t'jetë atentat ndaj demokracisë dhe normalisht nëse ti në mënyrë të dhunshme me pushtetin që t'ka dhënë, në mënyrë të kundralishme do përjashtosh një parti politike nga zgjedhjet, atëherë do përgjigjesh për hapin që ti ke bërë. Do presion bën gabim. Fal se më habit zonja Kalaja. Ju në 20 qershor të vitit shkuar keni qenë një tryezë me Sali Berishën dhe me avokatët. Po, për hartën gjyqësore. Për hartën gjyqësore. Dhe Sali Berisha aty ka sulmuar, ka atakuar drejt për drejt gjykatën e apelit, që thoni nuk i ka bërë asnjë presion. Jo. Pra se niset fjalin duke thënë që ka dhënë fakte. Sali Berisha nuk ka sulmuar. Jo, po po them. Ka thënë se s'ka dalë që çështja. Sali Berisha ka thotë gjeni çështjen dhe shqyrtojnë, ne ka që ka thënë. Jo, nuk ka sulmuar. Juve duket e rastësishme. Sali Berisha ka posmëdhat mua do të stabilitet. Vendimi për të dalë dosja drejt 3 ditë përpara se të përfundojë afati. Afati Berisha 2 pika, gjykata e apelit në sundimin e çiftit Sadushi, Rama po do të ketë në kontrol gjitha. Ka dhënë fakte. Tani, ku e shikon presionin? Ka dhënë fakte se e ka paragjykuar. Pjesë e tretë e gjysore që u hop. Ka dhënë fakte. Ishte edhe jo, shoqja. Ju lutem, nuk jam mbushni mendjen njëri tjetrit. Nuk po thuaj tënde nëse nuk kam opinionin tim. Që gjykata në këtë lloj çështjes shikon ku është antarësia? Dakor, tani do më shumë antarësia. Dakor, jo vetëm fundoj. Ta përfundoj. Gjykata shikon statutin. E ka marrë gabim. E ka marrë gabim. Flogër, mos u fut në historinë dhe në detaje, nuk do fut tek ajo. Për ty. Gjykata shikon statutin, jo ku është një strategji edhe tani në lidhje me edhe për vendimin e 2 marsit apo jo kaq. Këtë përgjigje dua. Pranimi i antimimit është bërë në kundërshtim me ligjin. Të lutem, nuk bini dot dakord për këtë dhe nuk kemi kota diskutojmë. Është presion, kjo është presion. Dua të bëj dakord fare. Unë, nëse zonja Kalaja ka mendimin e saj, unë kam faktet e mia. Dhe faktet janë që Sali Berisha e ka atakuar gjykatën sepse Sali Berisha e parandjen. Pra, ai thotë që ky është i Ramës sepse ai me sa duket e di cili do jetë përfundimi. E di çfarë ka bërë vetë, e di që gjykata do hedhi poshtë dhe po i përgatit terrenin ka 6 muaj për dalë në 4 mars. Hajde këtu me 3 mars të ndarë edhe kërko falje pasaj kur të dalë vendimi gjykatës në favor të Sali Berishës. Nuk e di tani. Ja pra, ja hajde këtu të dalë dhe kërko ditë këtë vetëm ju. Jo, mos ka ndodha asgjë. Ne do të ju zonë. Ndjen me gjykata tha lëvizje sismike. Po da, pra është presion politik. Po jo, pra se nuk ka të bëjë. Po to ka çfarë lëvizje sismike. Presionin që kishte. Domethënë tani jemi tani po vim në pushtet do na japin ne. O zoti Tutushi, Edi Rama. Presion pozitiv do të thotë ajo Amadori. O Alban, me logjikën e zonës ka gjithë. Rama ka kanë dakord me Berishën dhe do të thotë që regjistarëve jemi zotëri partisë se nuk na duhet të tjerë. Nuk merret më se s'ka më fuqi të merret me vulën. Zoti Rama ka hallë në Amerikë. Demalia, fjala për ty, se më duhet ta mbyll shpejt këtë pjesë, nuk kam shumë minuta për të kaluar në pjesën tjetër. Kishte fjalën për vulën. Po, a jemi në të njëjtën situatë? Pyetja ishte kjo. Mitingu i nesërm apo protesta e nesërm, fal për termin miting. Protesta e nesërm. A është edhe le të themi një mjet në strategjinë e Berishës për të arritur tek vula dhe tek logo e partisë? Tashti, unë me gjithë një mi vërejtje dhe mos dakorsin që kam me Berishën, faktikisht ajo vulli takon Berishën sepse kanë mënyrë absolute shumitën edhe ajo se një. Të bjëm dakord. Fakti të regon, që për 3 muaj, kjo pjesa e Alibeaj, edhe e Gazbar, gjithë nuk kanë afiloj aktiviteti, afiloj me ajtë sa Berisha e mlerë. Pra ajo është partia e Berishës dhe për mu, kjo këtë diskutohet në përgjykata, këtë diskutohet në vendime gjykatash, ajo i takon partijë. Jo, është antarësia. Pyetja është, cila është partia e Berishës? Partia Demokratike që është aktualisht e regjistruar, apo rrisë e mendimi që ka bërë Berisha? A ty thash? Kush? Ka një parti demokratike që është e regjistruar në gjykat dhe që ka kryetar Lulzim Bashën, ka dhe një parti faktike që është rrisë e mendimi.
Ore, po ka dhe parti, Spartak Gjeda. Me dy antar. Me dy antar, tashi. Ka parti dhe me kryetar, ëh, tashi. Ki loja vulët është një lojë e ndyrë që bëhet nga këto, të do ta pranoj njeriu humbje për ti. Alban, kjo është e keqja Shqipëri, që asnjë nuk pranon humbjen. Dhe ne e tregojmë të zgjedhjet, ne kemi 30 vjet që po zgjedhet, nuk pranon njeri humbjen. Dhe kështu dhe këto kanë marrë një vulë dorë, që e vulë çka as boj, as vlera, jo, dhe shëtisim atë vulën për gjykatë ta. Po ti e njëre se jo, si thoi, na të trikot ke vulën, ta ko të mere, it... Le ta marrë në parti, le të vulën e ta marrë në parti. E kanë humë në gjokë të sektor, që nuk kanë humi e sektor, kanë siguru jetën e, kanë vjedhe, kanë bërë korupcione, që atë kanë bërë këtë për 30 vjetë. Po të ashtë këte vullet të unë për të majtë ato fitore që kanë në plashkitin e vëndin, tu është problemi. Pa jo, vullit ka kom Berisha, s'marot kjo punë. Unë nuk e du Berishën, unë nuk besoj ke Berisha, asë nuk besoj që vjenë më në pushtet Berisha, asë të lutisjo, besoj që ka korupcion ke lëpante e ka minim të demokratis, janë njëra fakte, nuk kam një gvojt, një gjoj, asë të departementit, asë të si besoj dhe paramën që ka korupcion, por gjëndje e partijës demokratike, sot, është aqe rëndë, ka që unë po të temë, sonë të tjapi dorheqen e dirama, sonë të tjapi dorheqen, këta i mund spirofatim, aqë që janë ta, aqë i bret janë. Pse, se kanë hunë besimin, ta kanë pranë, ëndrën dhe dëshirën e njerëzve. Do ndryshosh opinion me 15 maj, Demalia. Ka dhe një zoti Dudushi se jo për që në të njëjtën linjë me ty, ka dhe një problem që është nonsens. Tani, megjithse bëjnë këtë ankimimin dhe çojnë në gjykat, që për mua për turpin e tyre, bëjnë ankimim ndaj një vendimi që nuk ka sens, por tani të ta analizojmë pak këtë dorëheqjen e Lulzimbashës. Jo, nuk kemi kohë ta bëjmë këtë gjë sot. A ka ndonjë reflektim në regjisin e parë? Jo, mos e thosh, është ligjore. Nuk e bëjmë dot, nuk mund ta bëjmë tani. Po jo, pra, po flasim, jemi duke folur. Jo, më jo. Patjetër që mos bëj debat me Demalin edhe kur s'ke debat me Demalin. Po nuk kam kohë të analizoj bashkë. Nesër me dakord. Nesër keni protestën jo për bashën, e keni për Ramën. Jo, protesta e nesërme do të regoj që ku është shumica më bëkaq. Okay. Po nuk e të regoj një protest ku është shumica, se pas nesër këtë dirama dhe më mbleni dhe i po aqë. Ku është shumica pas da? Brënda për dënë. Po flasim për dënë të ashtë. A, për të dërë, okej. Okej, do a, po, brënda për dënë mund të të regoj. Pjesën e partë për të regoj një për ku është vula. Janë shumë probleme që ne duhet Unë nuk ndryshoj mendim, sepse Amerikan ka një shprehje, mrej një herë tur për ty, tur për ty, të dytën herë tur për mu, pra unë nuk pranoj që turprohet, të ke urrej 10 herë. Publicitet rikthehemi. Publicitet rikthehemi. Nuk ndryshosh mendim për Berishën. Me ardhjen e drejtuesit të ri të SPAK, Altin Dumani, viti 2023 pritej të sjellë zhvillime të forta në luftën kundër korrupsionit, duke bërë që të ngushtohet laku për politikanët dhe zyrtarët e korruptuar. Të gjithë e dinë që SPAK është institucioni drejtësisë së re, i cili u ngrit me ndihmën e ndërkombëtarëve me qëllim vendosjen përfundimtare nën prangat të korruptuarve dhe personave të përfshirë me krimin organizuar, dhe i pritshmëritë e shqiptarëve janë të larta. Si pasojë hetimeve të zhvilluara nga SPAK, sot gjenden në pranga ish kryebashkiak, ish ministra, mjek, punonjës në strukturat e policisë, prokuror, e deri tek ish kryeprokurori i përgjithshëm. Deri më tani, kemi parë lëvizje në dosjen që bën fjalë për ngjarjen e Gërdecit, ndodhur në mars të vitit 2008. Nga janari, deri më sot, janë marrë në pyetje Shkëlzem Berisha dhe ish ministri i mbrojtjes aso kohe, Fatmir Mediu. Jam pyetur, sigurisht nuk isha se çfarë t'i ofroja më shumë se sa ato që kam deklaruar publikisht. Sot pas 15 vjetësh, e njëta prokurori, të njëta prokurori, e njëta çështje, të njëta rrethana, mendoj se u mund të kem ndonjë dieni për rrethanat e hetimit pas 15 vjetësh. Një akuzë që ishte tërësisht e motivuar politikisht është paraqitur sot pa shtuar asnjë dokument dhe asnjë provë shtesë. Përkthesa e fortë në hetim erdhi vetëm pak ditë më parë, kur SPAK vendosi dërgimin për gjykim të Fatmir Mediut. Prokuroria e posaçme njoftoi se ka ndarë çështjen lidhur me procedurën e shitjes së municioneve luftarake.
Kjo do të thotë se SPAK po heton jo vetëm Fatmir Mediun, por të gjithë ish funksionarët e lartë dhe personat të tjerë që kanë qënë pjesë e kësaj veprimtarie, nëse ka pasur korrupsion dhe nëse është kryer pastrim parasht. Krahas kësaj dosjeje, të cilën të djathtët duket se e shohin si një sulm ndaj tyre, ditën e sotme për më shumë se 60 minuta, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri ka dhënë një dëshmi në SPAK, në cilësinë e personit që ka dieni për çështjen e abuzimeve të ndodhura gjatë zbatimit të projektit të rrugës Tiranë-Elbasan. Në një prononcim për mediat, Gjiknuri deklaroi se është paraqitur në SPAK për të dëshmuar për një nga abuzimet më të mëdha në rrugën Tiranë-Elbasan, që ishte kontraktuar për të ndërtuar me një vlerë që nisi me 240 milion euro dhe përfundoi me 400 milion euro. Ai dha shpjegime për këtë çështje pas pafajsisë që morën ish zyrtarët e kallëzuar. Kam qenë në lidhje me rolin tim si ministër në konstatimin e një nga abuzimeve më të mëdha në historinë e rrugëve në Shqipëri, rruga Tiranë-Elbasan, e cila ishte planifikuar ose kontraktuar me, mos gaboj, me 240 milion euro dhe përfundoi me i kosto 400 milion euro. Shpjegimet e mia i dhash në prokurori, kështu që nuk kam në gjë për të shtuar. Ndërkohë, prokuroria e posaçme ka regjistruar një tjetër procedim penal dhe kësaj radhe për ish ministrin e ri ndërtimit, Arben Ahmetajn, për dhënjen me koncension për inceneratorin e Elbasanit. Vetë SPAK deklaroi pak muaj më parë se çështja në hetim është në nivel ministrash e deputetësh. Struktura antikorrupsion lajmëron se është duke analizuar veprimet e Ahmetajt për procedurën e koncensionit, që është dhënë në kohën kur ai ka mbajtur detyrën e ministrit të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes. SPAK është duke mbledhur prova e të dhëna, edhe nga kompjuterat e sekuestruara dhe të emailëve që janë shkëmbyer mes ish zëvendës kryeministrit dhe fituesve të koncensionarit. Ndërkohë që një element tjetër i opozitës së Zotit Berisha ka qenë edhe sulmi i vazhdueshëm ndaj prokurorisë posaçme, ndaj SPAK, të cilën ai në mënyrë metaforike e quan SKAP, dhe praktikisht po shikojmë një lëvizje të SPAK-ut që ishte paralajmëruar në fakt me kreun e ri të prokurorisë në të dy krahat, qoftë majtas, qoftë djathtas, Romira. Po, shiko, SPAK është një institucion që duhet inkurajuar për punën e tij. Por nga ana tjetër, SPAK duhet t'japi dhe dëshmi për punën që bën, që është institucion i fort për atë që u krijua dhe të godasi për të ngjyrimeve apo presioneve politike. Ata peshqit e mdhenj që u folën që në fillim dhe që i kemi pritur. Po, që kur i nisë edhe ti, e nisë pyetjen, the që SPAK po godet majtas dhe djathas. Ne nuk ne intereson kjo. Ne ne intereson, SPAK u të bëj punën e vetë, në lartë, poshtë, majtas, djathas. Por, kjo pyetje që ti ngritë me të drejtë, që godet majtas dhe djathas, është ai dyshimi që ngrihet se SPAK-u më shumë po lëviz si një sinkronizim politik, se sa si një institucion... Një dhe kujt. Jo, sinkronizim politik që bën një goditje këtej, bën një goditje këtej, nuk na intereson të bën një goditje këtej apo një goditje anti. Nuk është kjo interesi ajo që duhet presim nga SPAK-u. Nuk është ajo. Pse e them këtë? Sepse SPAK tani, unë e kuptoj që korrupsioni nuk ka ngjyrë, po në këta ambient acid politik, ku njëri kra e akuzon që është i kapur, krau tjetër thot po na godet vetëm neve, jemi detyruar të themi që SPAK-u godet majtas dhe djathtas. Po pra, dakord, shumë mirë, po dhe SPAK-u nuk duhet ndikohet nga kjo, pse ç'lidhje ka kjo me majtas apo djathtas? Po ne po e veçojmë, nuk e di, më fal, por mirë, që ta të bëjmë një marrëveshje bashkë. Unë nuk e di nëse SPAK-u e bën me paramendim që godet majtas dhe djathtas. Por neve e cilësojmë këtë gjë për të kuptuar që SPAK-u praktikisht po vepron. Kaq, kjo është ajo. Okay. Por ti me të drejtë the majtas dhe djathtas se po vepron. Por ndaj kujt po vepron, si po vepron? SPAK-u sot ka dosje të cilat i ka regjistruar si kallëzime që në ditën e parë dhe nuk ka dhënë verdikt për hetimet e veta. SPAK-u sot ka disa dosje të nxehta që mund të jenë dhe më të forta apo me personazhe më të rëndësishëm se sa ata që janë vënë sot para drejtësisë. E kupton, dhe për këtë kanë fjalën që unë ngre dyshime mbi punën e SPAK-ut që sinkronizim politik se sa po bën punën e vet. Ku e kanë fjalën? E kam tek dosja për shembull Marko të inceneratorëve. Ka nxjerr SPAK-u sot edhe një metodë të re që unë dikur kam mbuluar dhe kronikën dhe njoh deri diku atë çështje, nuk kanë parë në të shkuarën, domethënë për çdo dosje mbyllëm hetimin për Albanin, por ndërkohë vazhdojmë hetimet.
Mbyllëm hetimet për këtë, ndërkohë vazhdojmë hetimet. Dhe kjo metodologjia që të mbajmë një ganxhe për shkak që ta godasim apo ta parajgjykojmë nesër politikisht, dhe kjo nuk është ti po thua që SOCPAK-u që të japi që të thojë që është institucion, që godet dhe majtas dhe djathas, duhet të japi me patjetër verdikt për këto dosjet e mëdha dhe për këta persona. Qoftë të mbylli hetimet se nuk kanë përfshirje, qoftë që këta të çohen para drejtësisë. Okej. Okay. Edhe 7 minuta kam dhe do ju kërkoj të gjithëve telegrafikisht në lidhje me këtë çështje. Demalia po filloj me ty për të vazhduar pastaj në studio. Në lidhje me SPAK-un? Në lidhje me SPAK-un dhe me këtë aktivizim të ti në këto momente. Dëgjoj, mu më duket kjo aktivizim i SPAK-ut më duket si më tepër për të tregu që po bëjnë diçka. Unë e kam thënë kjo fillim, Alban nuk besoj ke SPAK. Nuk besoj ke SPAK-u se pse. Ajo që ka ndodhë Shqipëri është që ne duhet rrëzojmë këtë sistem, këtu është katë sistemi, ku çdo që të vi, do të veprojt njërë të mënyrë, si era. Si. Pra, drejtësia, nuk duhet të mërojt nga politika që tjetë tank dhe marionete politikës. Një, e dyta, duhet ndryshimi kushtetuesit 2008 që këtë pushtet që ka Rama, sot ja ka dhënë pikërish Berisha, kur mendoj se do të takishe për vete, po ju këthyën bumera. Tre, duhet për sa i përket asaj që thoni u gëzet majtës e djathtas, unë mendoj që nuk ka të majtë djathtë Shqipëri, që nga qëndrimet që kanë majtë, që nga ka banda politike, mafioze, stilur me krimin, me trafiqet dhe me korupcion e kalëpan. Kjo është historia politike jona. Për sa i përket majtës djathtë, në thoni u kue shikoni këtë, që një fakti gjoja konservatore, bashkohet një... Dëgjoj, jemi Demalia, mos të hyjmë në debat ideologjik, jemi për konvencion kur flasim majtas dhe djathtas. Është konvencion për të kuptuar që po flasim për Partinë Socialiste, për Partinë Demokratike. Jam dakord. Tash për sa i përket SPAK-ut, unë mendoj që SPAK-u duhet fillonte dhe titë një provë. Pra, godiste koka të mëdha të fit 30 vjeçari, kryeministra, ministra, fakat, i gjykata, fakti që ne nga ka dalë e korruptuar 80% e gjithë gjyqtarëve në Shqipëri, dhe o që i ka heqë të tingu, tregon gjëndjen e rëndë të drejtësisë. Dhe prandaj kemi këtë gjëndje, prandaj kemi mos ndëshkushmëri, prandaj tallet e Rama, tallet e Berisha, tallet i Gjermeta me shqiptarët, tallet të tre, dhe kur ju them që muri ku mbështetet Rama është pikërisht Berisha e Meta, se janë po një sot, e qartë. Njerëz sot e njësoj, zullumin kjo e ka mos mafë, e qartë. Rësi ka, tillemi, e mbylla, tillemi në rrethin vitios keqes, nuk kemi zgjedhje tjetër, vetëm zgjedhim keqen më të vogël që na bëhet nesër e keqja më e madhe. Okej, Kalaja. Do të lutesha shkurt. Jo, un fakt jam në 5 minuta të fundit. E kam prek gjithë të situatën e SPAK-ut, pasi ne Alianca për Mbrojtjen e Teatrit kemi trokitur në SPAK që në 31 dhjetor, pra mund të kishte 10 ditë që ishte ngritur të 2019-s, ndryshe nga shumë organizata politike, jo politike, institucione shtetërore, ne kemi trokitur atje plot 35 herë. Kemi shkuar me 17 kallëzime, me 18 kërkesa procedurale dhe fatkesisht sot që flasim, kur ato kanë të përcaktuar edhe një afat kohor për mënyrën se si duhet të mbyllin dosjet, të çojnë dosjet në gjykatë. Japin një përgjigje për dosjet. Japin pra, qoftë një përgjigje që nuk shkon sipas kërkesave të tua. Nuk e kanë bërë. Nuk e kanë bërë dhe ajo që ne na krijon një problem shumë të madh është dhe fakti që nuk japin informacion dhe të pastën nuk marrin në pyetje personat që ne i kallëzojmë. Të marrin në pyetje, ato kanë frikë të marrin Edi Ramën, për shkakun ne kemi kallëzuar Edi Ramën. SPAK-u sot është jo i pavarur, po është totalisht në shërbim të pushtetit, sepse nuk bën hapin e parë fare procedural që e të bëjë një prokuror kur merr një kallëzim në dorë. Okay. Nga ana tjetër, nuk ka ndryshuar kjo situatë e SPAK-ut as me kreun e ri. Absolutisht, në kënd vështrimin tim. E dyta, ka çështje të cilat SPAK-u sa po shef emrin e personit që kallëzohet i bën me mos fillim, pra duke mos u futur fare se çfarë probleme të rënda ka.
un pata shumë besim fakt me vendosjen e Zotit Dumani, personalisht kam respekt dhe nuk kam asnjë gjë në lidhur me këtë, por tentova me një kallëzim për aferën e portit të Durrësit, përfindoj me mos fillim ashtu sikundër shumë kallëzime të tjera. Un mendoj që ky është një nga institucionet më të rëndësishme shqiptare, të gjithë antarët e SPAK-ut në krahasim me anën tjetër të popullsisë kanë një pagesë shumë të lartë që duhet ta justifikojnë edhe nga pikpamja literale, aty quhet struktura e posaçme antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar. Okay. Pra, këtë detyrë që ato e kanë marrë, besimin që i kemi dhënë qoftë ne si aleant, por shumë grupe të tjera të cilat kanë trokit në SPAK, unë mendoj se nuk e justifikojnë dhe për ta mbyllur jam dakord me atë që thot Romiri, SPAK-u, këtu flas si juriste, si avokate, nuk duhet shikoj ministër apo ky është ish ministër, SPAK-u duhet godasi kush ka kryer korrupsion. Okay. Këtë është ngritur. Logert, lajmët më të mira Alban, që... Alban, mund të vetëm një fjalë, Alban, të arrova një gjë, një fjalë. Asim, gjitho burës... Një fjalë, të lutem, shpejt. Alban, e një fjalë, po, që arrova se ma sotin në kanarit, dhe më thënë, problemi i gjitarëve është ky, janë hekset e përkin e gjitarëve për mos justifikim kim pasurime dhe kalën nga heqja që duhet tjenë para ligi, kalën avokat apo pedagog e universitetet për përgatit hajduteri. Të vetë atë. Imagjino të gjemi e... Flogert, këto janë lajme të mira, ndoshta këto çështje që janë apo absolutisht, sepse ne deri dje kemi huajtur nga mos pandëshkueshmëria e atyre që ishin në pushtet. Tani ju thoni që SPAK po rreh majtas dhe djathas në kuptimin politik. Në fakt deri dje në kuptimin partiak. Në... Jo, ka goditur po do edhe nga një rand nga ana tjetër. E qartë. Në të kuptim, po jo politikisht. Nga Rama dhe nga Berisha. Tërë ka marrë Ramës dhe Berishës. Në fakt nuk është ashtu. Që t'jemi të sinqerë, deri dje ka goditur vetëm majtas. Ndërkohë që para se të bëjë kjo reforma ndritësi, as që bëjë fjalë të godiste pushtetin. Sepse ashtu ishte ndërtuar sistem. Pra, SPAK duhet inkurajuar. Mos harrojmë që kur zgjodh kryeministri SPAK u bë një dasmë e madhe në kampin opozitar që më në fund Rama nuk e mori dot SPAK-un se e morën amerikanët, ha? Kështu ishte pra, e fitoi Amerika me skepticizëm e nuk e ka Rama. Po pra po, nuk e ka Rama. Tani që Veza ka ardhur nën kësulën e tyre, që Gërdeci dhe ka kaluar Gërdeci tani, ka shkuar dhe për pastrim parash, është hap dhe jetim tjetër që përfshihet dhe djali i ministrit e kështu me radh, tani quhet skap. Sepse ajo protesta aty bëhet dhe për këtë arsye. Dhe për t'i thënë drejtësisë së re që ne jemi këtu dhe ne shkaktojmë destabilitet në qoftë se cënohemi. Qoftë se na prekin. Sepse janë mësuar ndryshe. E qartë. Nebil, lutem po e mbyllim bashkë. SPAK-u bën goditje po themi politike, si që do më nga të dy kratët e politike, si politike, për shkak se ka qenë presion të politikës. Ka qenë Rama më herët, që thoshte që SPAK-u po godet vetë majtas, tani po godet edhe ish ministra apo e zyrtar të dikurshëm të nivelit lartë. Të nivelit lartë, e rëndësishme është që me ardhjen e Zotit Dumani, është ngritur niveli i ndëshushmërisë, pra po shkon në nivele shumë të larta. Unë jam dakord me zonjën Kalaja kur tha që u hap për zotin Basha SPAK-u një me një shkrim të madhër Jones prokuroria. Jo, nuk e hapi SPAK-u. Jo, ishte prokuroria. Ishte korrekt ajo. Jo, është prokuroria e Tiranës. Ajo duhet të veprojë në këtë mënyrë që veproja edhe me zotin Rama sot, po edhe me zotin Berisha i cili është non grata, jo për t'i dënuar ata, po për t'na sqaruar ne. Këto akuza të ngritur qoftë nga Zotit Berisha nga Amerika, qoftë nga Zotit Basha, mos bëhet më politikë. Ja, si çështja penale të ngrohtë. Pra duhet ta shojë në nivel të lartë. Akoma mendoj që është në presion politik, por është shumë e rëndësishme. Akoma është i ndrojtur. Është shumë e rëndësishme dhe këtë ngritje të nivelit të goditjes politik e ka për shkak të asaj që ne e quajmë varësi nga amerikanët. Pra që u shkëput nga varësia, të paktën kreu i SPAK-ut, i të dy partive politike. Jo, ta bëj dhe një gjë që shumë e rëndësishme, që ta marrë i vesh dhe publiku. Unë dua t'ja të sjell në vëmendje që përpara se të ngrihej SPAK-u, ka qenë prokuroria e krimeve të rënda dhe gjykata e krimeve të rënda. Në fakt, me statistikat e gjithë periudhës, ka qenë pjesa e drejtësisë
me arritje më të larta, të cilat okay. ne dhe në fakt mos harrojmë, ka pas goditje, reforma në drejtësi, prangaj e ngriti spakun, sepse ishte prokuroria kundër krimit organizuar, pra spaku u ngrit kryesisht për zyrtarët e lartë dhe në duhet të kontrastim pa tjetër. Okay, ju falenderoj për bisedën, falenderoj Demalin që e kishim në Skype, juve që na ndoqët, nesër natyrisht do ta ndjekim me vëmendje çfarë do të ndodhë Tiranë në orën 12 e mbrapa, do të shihemi prapë të hënën në orën 22:30. Deri atëherë ju uroj të gjithëve një fundjavë të mbar, mundësisht edhe të qetë. Mirupafshim.